Me regjistrimin në formën elektronike, studentët fillojnë vijimin e ligjëratave në lëndët e asaj dite në lëmin e gazetarisë. Hajtë edhe njëre të shambullët që e marëm titullin dhe zemë. Mësimin e formës e shkrimit të lajmit, studentët janë duke përvetsuar në përmjet ushtrimeve të obliguara në lëndën zhanret e gazetaris. Përveç mësimit të formës e shkruar të gazetaris, studentët aftësohen edhe për format e tjera, audio, vizuale, atë të radios dhe televizionit. Në ushtrimet tona realizojmë praktikat të ndryshme, si për shkrimin e lajmeve televizive, apo edhe lajmeve vetëm të shkruara në portale, dhe kjo na mundson që t'jemi sa më të gatshëm për tregun e punës. Kombinimi mësimit teorik dhe praktik në formën e tillë të bashkëbisedimit dhe ndërveprimit i përgatit edhe praktikisht të gjithë ata që kanë vendosur të jenë pjesë e tregut të medjes. Sot mediat nuk kërkojnë vetëm një gazetar që dëshiron që din të shkruaj, por kërkojnë edhe gazetar të cilët kanë edhe shkasi tjera, teknike qoftë të kamerës, qoftë të montazhës, edhe qoftë të konceptimit të videove për rrjetet sociale që sot janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Për përgatitje sa më të mirë, përveç aspektit praktik dhe teorik, Dega e gazetarisë ofron edhe studime në nivelin master, por edhe mëtej mungojnë studimet e doktoratës. Synimi jonë i arshëm përveç akreditimit të nivelit të tretë, mbetet edhe shëndrimi i departamentit pra në një fakultet të studimeve të komunikimit. I filluar si një program eksperimental, sipas iniciatorëve të themelimit të Degës së gazetarisë në vitin 2005, suksesi ishte synim, ndërsa angazhimin një përditshmëri.